Po e na atëherë na kun fukarallakën na pos, në ishte mu boba më ka punu në Trepçë, nuk kem pos qaq, po qaq jo. Unë jam rritë, për shembull, me apongat lëkurës, levëve, gjove, çerapat leshta, ven pantolla kena bojt atëherë do farë, tash po i thujnë pijama, atëherë tash në tlina u thëshëm këty në herë, s'ke pos. Edhe aty në kun, ja me shkure, ja me do kaisha, bile ko ishin me kaisha, ka gjatë mira. Kështu krejt të kun të marume, për shembull, e që ata bezë e kanë ble, se pilhure këto i mareshin me vek atëherë. Edhe kanë maru e jana, edhe sexhade, edhe pilhur për me pre këmisha gratë e burrat e. Po. Boba ka punu një kohë me kish punu një majdan të na, ka pas gur të mullit, të mullive kanë punue. Tanë pe aty të shku në Trepçë, u shku në Trepçë për një muj, ditë, dy. Baja ki me marrë të farë, kanë thonë këty në dhe ashtë si bona, si qa po dirë në që në konë. Edhe hajtë edhe qitë muj, e mos i merr teshat e punës, kur si ka marrë. Deri ka bu gati 3 vjetë. Hajt pi lëshojna sot, ja pi lëshojmë nesër, ja sot, ja nesër, edhe qashtu e kanë fillu punën. Ta e mas ma kur e kanë po që kanë tanu i kanë marrë teshat edhe kanë fillu punën aty dhe. Ndër të tjera vështirësi për të kishte edhe gjatë periudhës së shkollimit. Unë e kena kry shtu shkollën serbisht. Klasën e katërt e kena krye, në ere shkum në Volan 2 vjetë, tani pej atje e të erdhëm larg atje, s'kishëm dathën e deshën. Tani erdhëm këtu veç serbo kon, jena kon 7 nxonësa shqiptar, 50 e kon serb. Kena krye 12 vjetë. Po, shkolla mështë. Pa e shtirë, valla, e konë, s'kena pas në atëherë, s'kom je, unë i kom bu gati 20 vjetë, nuk kom pas, këpuc nuk kom madhë. Deri e kom kryu ushtrin gati edhe pa gati këpuc madhë nuk kam. I bleshin të hrapungat, një në konë të këtynë herë, theshin qkrime. Jeta nuk u konë, të na nuk u konë e shtirë, ku ne që kom po, të na u konë shumë e mirë. E shtirë u konë, atëherë u konë edhe marshin kohnat pak ma të shtira, dimnit, në konë dimnat ma të shtirë, po zere edhe heja u konë atëherë bja, që apo di unë në majke që ashtu. E madje ai thotë se në të kaluarën axhallarët e tij i kanë nderuar më shumë se sa babain e tij, ndërsa sot sipas tij nuk është e njëjta.